për miliona, Rama sheh vetëm sorra dhe korba. Sorra dhe korbat i kanë kabinetin e vet, i kanë në kryeministrinë e vet. Gjysmat i ka në burg, gjysmat i ka aty dhe gjysmat i oligarkëve i ka ke kazinoja e Olsi Ramës në Amerikë. Edhe kur lujnë lekët peng atje, lejnë peng, i Linda Rama po vjedh bankat këtu dhe mbaj mend që kjo gjë do arrijë këtu, s'keni parë gjë akoma, që bankat po sekuestrohen dhe po bëhen pastrim parash. Floriri u vodh, bankat po vidhen nga Linda Rama, pasuria e kombit u vodh, shkoi gjithë nëpërmjet Italisë. Me ça do jetojë kjo rini më, unë jam 70 vjeç që s'kam nevojë për asnjë gjë, pronat m'u vodhën Divjakë. Sarandën e Himarën e ça janë këto e, e, e privatizoi Rama, kurse Divjakën e ka privatizuar Gita Berisha me Lulzim Bashën. Me një euro metri katror. Ku jam unë si pronare? Unë jam në fik. Tani ky do shkoj ke sorrat. Mbaj mend, ne do mblidhemi gjithë gratë këtu, të gjitha do ta rrethojmë kryeministrinë, gjakderdhje të bëhet. Vetëm ai të qorrohet. Më fal, ë, se jam e revoltuar. Kam 35 vjet që vuj me këta, me këta sistem të korruptuar. Atëherë,